Partia për drejtësi dhe integrim ka akuzuar kryetarin e Partisë Socialiste Edi Rama për grabitje të mandatit të fierit. Kryetari i kësaj force politike ju referua kras të tjerave procesit të munguar zgjedhor në disa qendra votimi, që sikundër tha, u bllokuan nga komisionerët socialist. Por kras Ramës, drejtuesit e PDI akuzuan dhe kolegjin zgjedhor, si bashkëpunëtor në atë që u cilësua, grabitje mandatit të dytë të PDI. Edi Rama dhe grupi i tij e gabitën mandatin tonë nëpërmjet bllokimit të zgjedhjeve në 3 qendra votimi në Portës, zhvesimit të 440 votave të zgjedhjeve të djathtë në Rushdie, nëpërmjet rrethimit të dhunshëm të vendit të numërimit të votave dhe numërimit të palishëm të votave, në kërcënimin e presioneve, si dhe shumë lloj shantazhe flagrante në qarkun e Firit. Këtë gabitje Edi Rama dhe Partia Socialiste e kryen me ndihmën e kolegjit zgjedhor. Kolegji zgjedhor, ashtu si në zgjedhjet lokale të vitit 2007, u gjenësua nga presioni politik i Partisë Socialiste dhe deklaratat e kryetarit të saj. Përfundimi i procesit zgjedhor në Fier i solli Partisë për Drejtësi dhe Integrim një mandat në këtë qark, por depozitimi i ankimimit në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve nga Partia Socialiste i të paktën 9 qendrave të votimit e kaloi këtë mandat në favor të Selis Roz, një mandat që e zyrtarizoi më pas edhe kolegji zgjedhor, duke rrëzuar pretendimet e PDI dhe Partisë Demokratike për disa qendra votimi.